Ndrojmë të një tem, Partia Demokratike e Kosovës e ka rikthyer pushtetin në Mitrovicën e Jugut. Para asemblejstve dhe qytetarve, kryetari i ri Mitrovicës Bedri Hamza është betuar dhe është zotuar për një qeverisje transparente me qytetarin. Bedri Hamza, fituesi zgjedhjeve lokale të 17 tetorit nga PDK e mori dhe zyrtarisht detyrin e kryetarit të komunës së Mitrovicës së Jugut. Para asamblezve qytetarve, a i dha betimin si drejtuesi i ri i këtij qyteti. Unë, Bedri Hamza, betohem. Në fjalën e parë, sekretar komune Hamza tha se kjo është ditë e rëndësishme për Mitrovicasit, derisa u shpreh se qeverisja e tij do të jetë transparente dhe me qytetarin. Për programin zhvillimor 2021-2025, Hamza tha se do të jetë udhërrëfyesi i tij si kryetar komune. Ai shtoi se ky program do të bazohet në 6 shtylla kryesore. Shtylla po, po zhvillimi qëndrueshëm ekonomik dhe punësimi. Shtylla e dytë është arsimi, kultura, rinia dhe sporti. E treta është shëndetësia dhe mirëqenia sociale. Shtylla e katërt është digitalizimi, administrata transparente dhe efikase. E pesta është zhvillimi rural, mjedisi dhe turizmi. Në shtylla e gjashtë është zhvillimi urban, shërbimet publike, infrastruktura dhe emergjenca. Pas këtij deklarimi, ashtu si do ligji e rendi vendin e kryetarit të ri të komunës Hamzës i aliroi kryetarit deri tani Shmagim Bahtiri, edhe këtu Hamza përveç shumë projekteve që premtoi realizimin e tyre, përmendi edhe rifillimin e ndërtimit të shtëpive shqiptare në veri. Unë si kryetari Mitrovicës, në bashkëpunim me nivelin qendror, besoj fort që brenda këtij mandati do të arrijmë që të finalizojmë rindërtimin e gjitha shtëpive të djegura në pjesën veriore të Mitrovicës, njështë kthejnë shtëpit e tyre. Ai premtoi po ashtu zhvillim të hofshëm ekonomik, për krahje për bujqit, sportist e artist, duke mos harruar mbështetje për fushën e shëndetësisë.